që ne të flasim pak për turizmin dhe do të shkojmë larg, do të shkojmë në majë të thethit atje me guidën turistike Aida Gjeca. Ja ku kemi, Aida, mirëmëngjes. Përshëndetje miq, mirëmëngjes Aida. Ne mirë, ja kështu duke përjetuar ato temperaturat që në kryeqytet po fillojnë dhe po rriten, po që me siguri. Dhe që kur vjen dreka ndërrojmë ti jemi ande nga jeti. Edhe ti të shohim që e veshur me mëngë të gjata, po? Jemi akoma me mëngë të gjata. Mëngjesi të tagë janë akoma shumë të freskëta. Atëre, Aida, donin të prekni pak pikërisht të temë se edhe kronika pak më herët na futi deri diku. Për këtë, le të themi punësimin sezonal që po bëhet dhe që është mbushur deri tani me nxënësit, me studentët, por që është një thirrje që besoj se mos ju të sektorit të turizmit e keni emergjencë, sepse nëse do të marrim, do të presim 15 milion turistë, që siç është synimi që qeveria ka vënë, çështja është që ju që merreni me këtë punë dhe që e prekni nga afër, a i keni njerëzit për të pritur kaq shumë turistë? Ky është një problem permanent, një problem serioz, një problem që çdo butik, çdo hotel, sado i vogël apo e madh, e ka shumë të ndjeshëm, shumë të prekshëm dhe e ka dhe më thënë si një plak që pikon për kohën. Kështu që ne kemi vërtet këtë nevojë emergjente, zidjet janë të ndryshme, por ideja që është folur që vjetë me shoqatën e operatorve turizmit dhe kërkesës që ne i kemi bërë shtetit që të liroj apo të gjej format dhe formulat se si studentat, qoftë ata gjimnazit, qoftë universitarët, pra gjimnazistat, ata që janë në dy vitet e fundit që mund të ketë format e tyre të punës part-time, pra edhe sezonale dhe part-time, të gjejmë format që ata të lirohen më shpejt dhe të na vinë si krah ndihmës, qoftë edhe pa kualifikuar, sepse brenda profilit ton kemi jemi detyruar dhe kemi nevojë edhe për këtë pjesë të rinisë që edhe nëse janë të kualifikuar me certifikime, me eksperienca, mbase nga viti në vit, nga eksperienca në eksperiencë, ata na bëhen krah. Pra ka që madhe është nevoja? Është shumë e madhe nevoja dhe ne mezi presim sezonin, por duke qenë që shifrat vërtet po rriten dhe po ndjehet, unë kam hapur që me 1 maj, pasi sezonaliteti këtu në Alpe, edhe pse ka një turizëm gjithvjetor tashmë dhe turistat e huaj lëvizin dhe gjatë muajve të dimrit, ne mund kemi pasur kërkesa të një farë përqindit të vogël që në mars, që në prill, por që për shkak të kushteve të motit, të faciliteteve të ngrohjes, sepse theti gjithmonë ka pas një turizëm veror dhe tashmë gradualisht po kthehet në një turizëm veror, domethënë gjithvjetor, duhet akoma strukturat të përshtaten edhe për turizmin dimror. Deri atëherë përsëri ne kemi një sezonalitet që fillon diku nga prilli maj dhe vazhdon deri në tetor nëntor. Sepse ne kemi pak a shumë parasysh fluksin që krijohet nëpër plazhe, në Bregdet, atje ku ndoshta ka edhe njësi akomoduese më të mdhaja. I njëjti shqetësim është edhe për ju atje në Theth apo edhe në të gjitha zonat përreth? Po, po, pa tjetër, në Theth, në Alpe, në Valbon, më në Lumë të Shalës, në Razëm, Vermosh, Bogë, gjithandej dëmonë, është njëti problem se s'kemi ku të gjejmë stafin. Ne në rritje që të lirohen universitarë të cilët mbarojnë në Korrik, dhe Korriku është shumë largë për neve. Po gjithse si do t'ishte shpëtim për sezonin? Do ishte një shpëtim për sezonin, sepse tashmë 20 vjeçar e sipër të sotëm, të gjithë din të flasin anglisht, të gjithë janë një ndim për sektorin, qoftë ndimës kamajerë, qoftë ndimësa në kuzhinë, apo në shërbimet të ndryshme që mund kënë strukturat më të mëdha, më fanë që nga oborë.